pasta do bia është, po desha dhe me ula. Jo, nuk jam keq, jam mirë. Sa me kon, për sa me kon keq? Jo. Sa kimi kon keq? Për sa? Për sa? Nuk keq, po da. Po nuk e di atë që kanë rrobat. Se gjërat personale. Tash tash u le po leu atë gjithçka. Se di atë. Të lutem kontrolloj. Nëse prekin gjërat personale, le të rimbursoj vllai Madh, jam okay. S'e kam problem. S'e kam fare problem. Pse gjërat e tjera i kam nga 300 euro. Pound, në fakt, i blej në Angli. Kështu që është okay për mua. Vllai Madh, më dëgjove, do me thënë qofë se është me të lujtme, me roba, i kam 300 ca euro robat, pjesën më të madhe, këshu që është okej në qofë se e rimbursoni, falem derit. Si? A ti fakturat? E, faturat e blera, shqipi firë. Jo, vetëm kaqë, në qofë se e rimbursoni është okej për mua, nuk e kam problem. Ta gjithë s'ka përbojnë. Jo, nuk e kam problem, po them, qofë se e rimbursoni nuk e kam problem.